e pare që sot kjo ditë në fakt është thjesht një ditë prezantimi. Ndërsa tani do të shikojmë pak edhe problematika dhe se si vjen pra në nga Elbasani kjo atmosferë e pra regjistrimit, por gjithashtu edhe të mënyrës se si zhvillohet, Enes, të përshëndes. Të përshëndes, Aida. Ani, në qytetin e Elbasanit. Nisim me shifrat një herë, dhe pastaj më shkurtimisht është vërejtur atmosfera festive. Po. E fillimit të vitit shkollor, ku nxënësit të shoqëruar nga prindërit janë dyndur në shkollat e tyre. Ky vit në klasat e para në qytetet Elbasanit janë regjistruar 1110 nxënës, krahasuar me vitin shkollor që lan pas, i cili ishte 1100 nxënës. Këtë vit kemi të regjistruar 10 nxënës më shumë në klasat e para në qytetin Elbasanit, ndërsa në klasat e 10-ta ky vit shkollor në qytetin Elbasanit ka nisur me 10783 nxënës. Krahasuar me vitin shkollor të vitit të kaluar, kemi një rënje prej 203 nxënësish. Pasi vitin që kaloi kishim 10980 nxënës, të cilët u regjistruan në klasat e 10-ta në qytetin Elbasanit. Gjithashtu, emigracioni dhe braktisja e fshatrave malor në qarkun Elbasanit ka sjellur dhe mbylljen të tre gjimnazeve në qytetin e Gramshit, por gjithashtu dhe një shkollë nëntëvjeçare në një fshat të qytetit të Librazhdit. Pasi qyteti i Gramshit mbart 7 gjimnaze, ku 3 prej saj janë mbyllur për shkak të mosplosimit të numrit të studentëve. Të paktën 10 nxënës nuk janë regjistruar në klasë për të hapur një klasë të re, ku 3 gjimnaze nga 7 në qytetin e Gramshit janë mbyllur. Por gjithashtu dhe në një shkollë nëntëvjeçare në qytetin e Librazhdit, për shkak të mosplosimit të numrit të nxënësve, ka ardhur dhe mbyllja e kësaj shkolle. Po, ndërkohë, paktën klasa kolektive, ju më treguat pak më parë që ka shkollat cilat edhe janë mbyllur si pasojë lëvizjes dhe mospasjes së nxënësve. Dhe parë në këtë kënd vështrim, Enes, po përsa i përket mësuesve, cili është fati tyre, ka shqetësim? Sigurisht që ka shqetësim, Aida, pasi në qytetin e Gramshtit apo dhe në Librazhd kemi një numër të konsiderueshëm të klasave të cilët janë mbyllur. Normalisht dhe mësuesit ka të ketë një rekurtim të numrit të tyre, ku disa mësues në këto vende në fshatrat malore janë detyruar që klasat i bashkojnë me njëra tjetrën për të kryer orarin mësimor, për të bërë të mundur kështu dhe mos mbylljen e shkollës ku ata janë duke punuar. Veçanërisht këto shikohen në zonat tepër malore, në qarkun e Elbasanit, siç është Labinot Mal në qytetin e Elbasanit, apo në fshatrat malor në qytetin e Gramshit, por gjithashtu dhe të Librazhdit. Një tjetër shqetësim në qytetin e Elbasanit ka qenë dhe blerja e librave për arsimin e gjimnazit nga familje të shumta në qytetin e Elbasanit, pasi nuk kanë pasur shumë mundësi për t'i blerë. Disa janë përpjekur që t'i marrin të përdorura nga të afërmit e tyre, disa të tjerë kanë blerë vetëm gjysmën e librave, por siç e thashë dhe në fillim ka qenë vështirë për disa familje në Elbasan për të kryer kështu blerjen e plot të librave për të dërguar fëmijët e tyre në gjimnaz për të marrë arsimin e duhur. Ndërsa sa i takon shkollave nëntëvjeçare, shumë prindër të pyetur për MCN-n janë shprehur që librat janë te masat të amortizuara, duke marrë parasysh të vitet që kanë kaluar, nuk shihet shumë qartë se çfarë shkruhet në libër. Pra shumë prindër kanë probleme që librat e fëmijëve të tyre në arsimin nëntëvjeçar dhe fillor, të cilët janë të përdorura, kanë tepër të vështirë. Tani, çështjen e vështirësive, pamundësive, do të besoj këtë javë, ne do të presim dhe do të jesh prezent në ato familje të cilat kanë vështirë që t'i blejnë mjetet, kanë të vështirë t'i blejnë veshjet fëmijëve që janë në pamundësi, si e kanë zgjedhur. Do t'i kemi i besoj, unë uroj që të mos jetë pra një numër i lartë dhe të janë marrë masat në gjitha mënyrat, por gjithsesi edhe këtë lloj realiteti do ta kemi gjatë kryeditëve. Faleminderit Enes për gjithsesi, sole në vëmendje.